Sot në gjuhë kemi drejtëshkrimin e foljeve në kohën e tashme. Atëherë, le të rikujtojmë që kemi mësuar deri tani për folje. Folje janë ato fjale që tregojnë veprim. Foljen e gjejmë me pyetjen ç'bën. Folja ka kohë, e shkuar, e tashme, e ardhme. Folja ka vetë, veta e parë, veta e dytë, veta e tretë. Folja ka dhe numër, numri njëjës, numri shumës. Folja ka zgjedhim. Për këtë do flasim sot më tepër më vëllësisht. Atëherë, folja është në zgjedhimin e parë, kur mbarojnë me j. Për shembull, lexoj, luaj. Folja është në zgjedhimin e dytë, kur ato mbarojnë me bashktingëllore. Pra foljet që mbarojnë me bashktingëllore, si për shembull, shes, marr, e të tjera. Dhe foljet që mbarojnë me zanore janë të zgjedhimit të tretë. Për shembull, ha, arri. Mirë, tani të zgjedhojmë nga një folje për secilin zgjedhim. Të zgjedhimit të parë kemi marr foljen lexoj. Atëherë e zgjedhojmë. Unë lexoj, ti lexon. Aji ajo, lexon. Ne lexojmë, ju lexoni, ata ato, lexojnë. Marë një folje të zgjedhimit dytë që mbaroj me bashktingëllora. Unë pres, ti pret, aji pret. Ne presim, ju prisni, ata ato presin. Marim dhe një folje të zgjedhimit të tretë që mbaroj me zanore. Unë rri, ti rri, aji rri. Ne rrimë, ju rrini, ata ato rrinë. Shikoni me kujdes mbaresat që marrin foljet e secilit zgjedhim. Vazhdojmë në libër. Në ushtrimin 1, do shkruani folje sipas modelit. Thot folje që mbarojnë me j, do të thon foljet e zgjedhimit të parë. Për shembull, mësoj, mbaj, luaj. Do shkruani edhe disa folje të tjera. Foljet që mbarojnë me bashktingëllore. Për shembull, ngel, shkul, hap. Këto folje janë të zgjedhimit të dytë. Ju të shkruani dhe disa folje të tjera që mbarojnë me bashktingëllore. Folje që mbarojnë me zanore, për shembull fle, pi, di. Këto janë foljet e zgjedhimit të tretë, atëherë ju do gjeni edhe disa folje të tjera të zgjedhimit të tretë. Në ushtrimin 2 u ka dhënë nga një zgjedhim për secilin grup. Foljet që mbarojnë me j të zgjedhimit të parë, foljet që mbarojnë me bashktingëllore zgjedhimin 2 dhe folje që mbarojnë me zanore zgjedhimin 3. Në ushtrimin 3, duke parë si janë zgjedhur foljet e ushtrimit 2, ju do plotësoni këtë tabelë me zgjedhimin e foljes laj, mbaj, mbyll, këtu është folja pi, këtu është folja ndal, këtu është folja di dhe këtu në fund folja lyej. Këtu do e plotësoni në libër. Në fletoret të klasës do zgjedhoni nga një folje për secilin zgjedhim. Dhe ushtrimin 4 do shënoni detyrë shtëpia.